Ja po ndron. Hajde Francesca. Po mirë të mshihet, të mshihet edhe direkt Francesca la lam. Është me me Francescën, kush Francesca të mshihet dhe Francesca. Okej, ha. Ha ha. Ha, pa. Jo, mos keni nevojë vetëm numrohe burri. E, po nuk e dija, më hapi syri që ishe këtu. Nuk blenë. Gjashdhjetë. O, Jul, o, Alb, nuk dalim jashtë, dha. O, Alb. I këte vla se kemi lënë një jashtë. E. A, por e. Gjeta cigare. Ri mos, mos, mos. Hapa! Rike. Hejni Rike, të gjitha. Da, ma ure para. Jo, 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 për zotin jo. Jo, jo. Mirë, mirë. Ma ka përkër ishim qef ne. Roza! Jo, mos e prish lojën. Patjoni është shqiptarjo. Mos e prishni lojën. Ha, Francesca. Albi ta zura. Këtu, këtu. Edhe Albi dhe Francesca. Kush ka mbet vetëm Juli? Albi. Vetëm Juli dhe Lediona. Lediona. Brenda. Por s'ka shpëtuar asnjëri. Të pash nga pasiva. Lavanderia. Kusë, nuk ka shpëtuar. Jule. Ma, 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 ma. Se në gjithë, nuk janë gjithë në dhamë, po edhe... Ashtë në dhamë e gjumit. Ashtë në gjumit. Me ju...
Ej, jeni shumë të lodhur ju gjitha të gjithve. Se jena të lodhur mu? Ju gjitha të gjithve pa përjashtim. Por e ju në bora shumë bukur. Ti, ku shkohet e veri, ku gjithet e ledjore. Ti ke përëndaj të erda prapo të ty, se dhjetin që bërë të gjithë. E dhjetin që është dhjetë është? Po. Ke gjithë të parë? Jo, gjitha të gjithë. Mua dhe Edin. Rika ishe futat ne unë gjitha me kroku tjetë. Se jene futat lullë. Mua dhe Edin. Po.